është ftohtë në breg të Drinit, por festa tradicionale nuk ndalë, dibra qelë sezonin turistik. Nisi me një guid nga Maqellara në daljen e Drinit nga kufiri Maqedonas. Më pas ata përshkruan luginën e Drinit të zi deri në afërsi të Kuksit. Brigjet e lumit kanë nisur të frekuentohen nga shumë të rinj, nga liqeni i Ohrit e deri në Kukës. Lumi i Drin mbledh pushues të shumt, është uji i pastër ai që sfidon detin. Ne kërkojmë të nxisim dhe të promovojmë zhvillimin e turizmit në bashkinë e Dibrës. Turizmi i cili, mbasi sot jemi në hapat e parë, po që nëpërmjet këtyre aktiviteteve synojmë që të ofrojmë sa më shumë njerëz dhe të nxisim zhvillimin ekonomik të familjeve dibrane, të fokusuara në fushën e turizmit dhe jo vetëm ato, por edhe bizneseve të cilat tashmë nuk janë pak në bashkinë e Dibrës. Lugina është e mahnitshme, ajo përshkrohet nga të apasionuarit e sporteve të ujit. Megjithatë, infrastruktura mungon. Siç e patë edhe ju nëpërmjet demonstrimit me varka, e patë në njësinë administrative maqellare, konkretisht në fshatin Podgorc. Kalendari i festave dhe promovimi të bukurive natyrore të Dibrës do të vazhdoj festën e bjeshkëve me 7 korrik në Radomir.